Kështu zakonisht duar të rëkitit trupa Baletit Kombëtar të Kosovës, sepse është një trupe e cila është quajtur profesionale dhe gjithmonë është vlerësuar nga ana e audiencës. Ne do të kemi mundësinë në vazhdim që të rrëfejmë për një llojarti i cili nuk duar të rëkitit duke shikuar në sken teatri, apo jo. Është fjala për një libër të cilën ju mund ta merrni në posedim dhe ta lexoni. Një porrall, thënë më mirë, një porrall për mbretreshën Gjeraldina, e cila është promovuar në Prishtinë. Pralla është e titulluar Trëndafili i Bardh dhe shkruar nga princesha Elia Zaharia Zogu dhe ja kushton jetës dhe fëmijërisë princeshës Gjeraldina atëherë deri në martesën e saj me mbretin Zog, pra deri kur u bë mbretresha Gjeraldina e shqiptarëve. Edhe për në anglisht, sigurisht. Trëndafili i Bardh është një libër i shkruar me finesë dhe me plot emocion, i cili flet për jetën dhe fëmijërinë e princeshës Gjeraldina, si një konteshës e perandorisë austro-hungareze, pastaj edhe martesën e saj me mbretin Zog. Këtë histori me elemente biografike të princeshës Gjeraldin e ka sjellë në porrall princesha Elia Zaharia Zogu. Këtë pikpamje ndryshe për princeshën Gjeraldin, autorja erdhi për ta promovuar edhe në Prishtinë, ku para të pranishmeve të shumt tregoi se ka shkruar këtë libër me shumë dashuri. Mbretreshën Gjeraldin, informacioni ka qenë pak më i cunguar, ka patur sigurisht libra biografik, biografi të autorizuar që janë botuar për të, por mendoj që është një personazh i cili me jetën e saj, me atë çka ka përcjell tek shqiptarët, e ka merituar plotësisht që të jetë e pranishme edhe në zhanrin e prallës, si një personazh i bukur që besoj do ëmbëlsoj bibliotekat e fëmijëve, por jo vetëm, sepse besoj që prallat nuk kanë një moshë të caktuar. Por çfarë është e rëndësishme në këtë prallë, dhe mendoj çfarë është diçka plus, është edhe fakti që është një histori shqiptare, edhe që na përket pak të gjithëve, si thua. Të gjithë kemi pasur gjyshrit të gjyshrit që e kanë jetuar atë kohë. Për mbretreshën nuk kam dëgjuar për herë të parë nga gjyshja ime. Dhe mbaj mend kur familja mbretërore është kthyer në Shqipëri, gjyshja ime që ishte e moshuar ato kohë, doli në shesh për të pritur mbretreshën e saj, sepse në ato vite kur mbretresha Gjeraldin vuri kurorën e Shqipërisë, gjyshja ime ishte një nga ato fëmijë që e adhuronte dhe priti gjysmë shekulli që të kthehej familja mbretërore. Do të besoj se ka ndjeshmëri, si thua, në të gjithë brezat. Princesha Elia Zaharia Zogu konsideron se kjo porrall për fëmijë mund të lexohet edhe nga të rriturit, pasi që brenda saj janë ndërthurur edhe elemente të realitetit dhe trillimit. Por gjithsesi, mbretresha ka patur vështirësi në jetën e saj që e vogël, ka humbur babain e saj të dashur dhe mënyra se si është përballur me këtë vjen, si thua, në prallë, nga momenti i fëminisë hershme deri në momentin që vë kuronën e mbretreshës. Ka shumë fakte të vërteta në prallë, sigurisht që ka edhe element fantastik, për shembull në prallën time mbretresha flet gjuhën e trëndafilave. Megjithatë, besoj se pralla, si thua, vendos gjurmët drejt historisë së vërtetë reale. Ajo konsideron se përmes kësaj porralle të rinjt do të kenë mundësi të njihen me jetën e mbretreshës Gjeraldina, si edhe me historinë e Trëndafilit të Bardh. Trëndafili i Bardh, jo vetëm si epitet i mbretreshës Gjeraldin, ajo që kur ka qenë e vogël në Hungari e kanë thirrur Trëndafili i Bardh. Në fakt shumë njerëz pyesin edhe sot e kësaj dite pse u quhet Trëndafili i Bardh i Budapestit, i Hungarisë, i Shqipërisë. Në fakt historia e vërtetë është kjo që mbretresha në fëmijëni ka patur një hall që quhet Fani, është edhe në prallën time, por jo ky detaj, dhe në muajt e verës në Hungari bëheshin kampe fëmijët ku i mësonin aristokracinë e kohës se si t'i shërbenin komunitetit, i mësonin gjërat elementare të infermerisë, gatimet e tjerë, por sidomos për t'u ardhur në ndihmën e timëve të vobegëve. Dhe për t'ia bërë të bukur dhe intriguese fëmijëve të vegjël, vajzave të vogla, i vinin secilës nga një emër lulesh, për shembull kushtuar asaj lule dielli apo kujt. Dhe Gjeraldinës ja vun epitetin Trëndafili i Bardh sepse kishte lëkurën shumë të bardhë, kishte fytyrën si porcelan, që e vogël, dhe pastaj në mediat e kohës ajo u rrit në sytë e medias duke qenë një kontesh, shpesh herë përballej, ishte pjesë e eventeve dhe kudo e ndoqi, si thua, epiteti Trëndafili i Bardh. Por në prallën time Trëndafili i Bardh
nuk është vetëm epiteti I mbretreshës, por në një farë mënyrë personifikon edhe destinin. Trëndafili Bardh është ai destini që një herë të hedh me një dorë tjetër të pret dhe kundrejt cilit nuk duhet pasur asnjëherë zemërim, sepse jo çdo e keq që vjen për keq, jo çdo e mirë vjen për mirë, janë gjëra që të gjithë I dimë në jetën tonë, domethënë se si shkon kurbatura E jetës. Kështu që Trëndafili Bardh ka simbolik në prallën time, përveç të qenë një epitet. Megjithatë, ilustrimet e pasurojnë edhe më shumë këtë prallë, e për të cilat autorja tregon se kanë punuar rreth 2 vjet. Nuk janë ilustrime fotografike, që do të thotë nuk kemi tentuar që të bëjmë riprodhim identik të figurave të kohës, por janë të përshtatura në ilustrimet për prallë, si thua, të parafruara sa më shumë, si figura e mbretreshës, e mbretit zog apo e motrave të unë nuk besoj se do kisha mundur të arrija këtë cilësi ilustrimesh me cilin do ilustrator tjetër, pavarësisht talentit, dhe këtë e them me bindje, sepse ajo çka ka bërë që të shkojmë larg me ilustrimet ka qenë pikërisht besimi absolut te njëra tjetra. Nuk besoj se dikush do më kishte duruar më shumë se Ledia, sepse unë kam qenë shumë skrupuloze deri në detaje dhe ka zgjatur procesi ilustrimeve për afër 2 vite. Do me thënë detajet vogla që vetëm unë edhe Ledia mund t'i dim, si thuash, aty brenda shkuar. Rëndësishme për autorin ishte që të përqoj mesazhin e adhe dashurisë të fëmijët, me të cilin virtyt, ajo konsideron se duhet edhe të rriten. Kam punuar shumë edhe me pjesën e folklorit, të kostumeve që të sillen në mënyrë sa më besnike të gjitha treva, duke filluar nga Rugova deri në Çamri. Kam dashur që në një farë mënyrë libri të përcjelli vlera shqiptare, të mikpritjes, të traditës, të folkut, të kulturës tonë, dhe që fëmijët t'i përqafojnë sa më herët, ta duan vendin në këtë dimension, duke filluar nga fëminia dhe t'i mbajnë si thua këto vlera në zemër. Jam përpikur që ta shikoj Shqipërinë e atyre viteve me sytë e Geraldinës, e cila e ka parë me shumë dritë Shqipërinë. Ndoshta fakti që e ka dashur ai shumë ju përkushtua, si thua, gjatë gjithë jetës, jo vetëm bashkëshortit saj mbretit zog, po të gjithë vendit, si thua, mori gjithë vendin në zemrën e saj. Derisa në fund të jetës kërkoi që të vinte dhe të mbyllte syt në Shqipëri. Kjo është shumë e rrallë për një njerëz që një konteshë hungareze të imperadorisë austro-hungareze me një familje me një kontribut të jashtëzakonshëm në shtetëformimin në Hungari, ajo zgjodhi ardhën e zemrës Shqipërinë. Një ndër personat e parë që ka lexuar prallën për mbretreshën Geraldina ishte shkrimtarja Rita Petro, e cila tha se ky rrëfim është I veçantë edhe nëse nuk do të kishte ilustrime figurative. Unë madje ka shkruajta diçka sapo doli libri Princesha shkruan për princeshën, është diçka e rrallë. Mua Elia me thënë drejtën ma dërgoi dhe unë librin normal në fillim e kam parë në Word, libri nuk kishte figura, sepse shpesh ne të riqemi nga figura dhe harojmë tekstin. Pra figurat sa na bëjnë mirë, na tërheqin, por nga ana tjetër ndonjëherë na lën pa tekst. Dhe unë e shijova këtë libër, madje I kam shkruar me njëherë, e lexova me një frym dhe e kam shkruar me njëherë Elias dhe I kam thënë, e kam ruajtur edhe emailin tim, I kam thënë më ke emocionuar, më ka pëlqyer jashtëmase, sepse ajo ka ruajtur atë pjesën e zhanrit të prallës, stilin e ka ruajtur në mënyrë të përsosur dhe nga ana tjetër ka ruajtur dhe elementin autentik dhe duke ruajtur këtë element e ka ruajtur tek figurat, e ka ruajtur tek mjedisi, pra jeta e gjithë princeshës që nga lindja e saj deri sa martohet, se prallat në fund të mbarojnë me atë martesën me fund të lumtur dhe fëmijët I kanë shumë qejf pikërisht për këtë gjë, se ju zgjojnë atë, ju japin optimizmin dhe besimin për jetën. Emocionuese këtë prallë sipas Rita Petro se bën edhe fakti se ajo është ndërtuar mbi elementin e biografisë së princeshës Geraldina dhe mesazhet që përcjellte lexuesi. Ajo që më emocionoi ishte sepse princesha është në fundit pralla ka gjëra të vërteta, sepse princesha ka qenë vërtet një person nga ata që e kanë njohur, një princesh që e ka dashur jashtëzakonisht Shqipërinë dhe këto janë të dokumentuara, pra kemi një prallë e cila është ndërtuar mbi një element biografik dhe që e respekton këtë element biografik. Dhe madje ai mesazhi më I fortë I prallës është virtyti, pra ngre lart mesazhin e virtytit
jo të pasurisë, por pikërisht atë gjë madhore që është dashuria dhe respekti dhe për dikë që është i varfër dhe që të ngjall atë besimin që sot jemi të varfër, nesër mund të jemi pasur. Pra çdo gjë lëviz, por virtyti mbetet gjithmonë. Pra në këtë gjë unë do ta falenderoja Elian që na ka sjellë një prallë të tillë që ka një vlerë shumë të madhe si prallë, që unë shpresoj që të kthehet në prallë klasike. Të pranishmit në këtë ngjarje thanë se u emocionuan shumë nga rrëfimet për princeshën Gjeraldina dhe me padurim presin ta lexojnë këtë prallë. Për vetë faktit që është një princeshë jashtëzakonisht e mrekullueshme, po ashtu edhe një autore shkëlqyeshme, ta ajo pjesa që citoj më herët, po të mëndzis po pres sa ta lexoj. Kështu që i uroj shumë fat e suksesisht, jashtëzakonisht i mrekullueshëm libri ose pralla Trëndafili i Bardh. Duke marrë parasysh që është edhe vetë njeri i mirë, kam besu edhe në bazë të fjalëve që tha për librin e vet, kam besu që kam qenë një libër shumë i mirë dhe shumë i dashur edhe shumë i mirë pritëm prej krejt shqiptarëve, kudo që janë, jo vetëm këtu në Kosovë apo në Shqipëri, po edhe kudo diaspora, edhe ndihem për momentin ndihem shumë krenare që kemi hala gjak mbretëror, që nuk është që e majnë epitetin e lartë me qenë mbretër dhe nuk përzihemi na me hierarki tjera, po që ka shpreh dëshira e vetë me qenë këtu bashkë me neve ku ka pas edhe fëmijë edhe studenta edhe matritur. Të pranishmit në këtë promovim libri kishin edhe një kërkesë të veçantë për autoren e librit. Të lexonte një fragment nga kjo prallë. Kur Gjeraldina ka përceu pragun e salonit madhështor, u duk se koha ndali. Të gjitha vështrimet ranë mbi të. Ajo kishte veshur një fustan të lehtë të kaltër, të qëndisur me fijari dhe të stolisur me gur të çmuar. Këpucët dhe dorezat ishin punuar me dantel. Muzikantët nga hutimi ndërpren muzikën. Kamarierët harruan të shërbenin gotat e shampanjës. Të gjitha shikimet u drejtuan nga Gjeraldina jonë e bukur. Mbretit filloi të rrihte zemra fort sapo e pa. Piktura e tij ishte ngjallur dhe tani ecte lehtas dhe shpenguar në pallatin e tij si një nimf e vërtet. Ishte ajo, nuk ishte më asnjë dyshim. Ishte vajza e ëndrave të tij, që e kishte pushtuar gjatë gjithë asaj kohe. Nga piktura në heshtje, sytë e saj ishin lutur ta priste. Dhe ai ashtu kishte bërë, e kishte pritur pafund. Dhe ajo erdhi si një plumb dashurie dhe paqeje në jetën e tij të trazuar. Princesha Elia Zaharia Zogu tha se një nga dëshirat e saj për të ardhmen e kësaj prallë është edhe një film i animuar nga një produksion shqiptar, ashtu si që është punuar edhe libri deri në botimin e tij. Është që të kemi mundësi të realizojmë një film të